Denisa, përshëndetje përsëri. Ashtu si e thatë edhe ju, viktima 40 vjeçari Sajmir Beqiri ka mbetur mëngjesin e sotëm i vrarë me armë zjarri, është ekzekutuar, duket se policia dhe ekspertë nga Tirana kanë hedhur dritë, le të themi, në këto momente mbi këtë ngjarje. Para 4 vitesh mësojmë se viktimës Sajmir Beqiri është ekzekutuar në banesë vllajti Gentian Beqiri dhe babai i tij. Mendohet se shkak të paktën nga hetimet e para të policisë mbetet hasmëria, por kjo jo e konfirmuar plotësisht nga Blutë e Elbasanit. Është një ngjarje me shumë pak informacion, policia është shumë e rezervuar në dhënien e informacionit. Mund të them se ekspertë nga Tirana kanë bërritur dhe po kshyrin vendin e ngjarjes, ashtu sikur se edhe kanë pyetur dëshmitarët okular, sepse në momentin kur ka ndodhur ngjarja ka patur edhe dëshmitar okular, ka qenë ora 7 e mëngjesit të kësaj të hënë, dhe mendohet se dëshmitarët okular do të hedhin dritë, le të themi, mbi këtë ngjarje për atë që ato kanë parë në orët e para të mëngjesit. Viktima, siç e thash edhe në lidhjen e parë mbi këtë ngjarje, mendohet dhe tani po konkretizohet dhe po arrihet të bëhet zyrtar. Viktima ka qenë duke udhëtuar me mjetin e tij. Pranë vendit të ngjarjes është një mjet tip Benz, por nuk konfirmojnë nëse është mjeti i viktimës. Ajo që mund të them është se viktima ka qenë duke u dhëtuar me mjetin e tij, i ndjekur nga një tjetër makinë, mendohet që janë atentatorët. I kanë kërkuar kthimin e detyrueshëm viktimës pranë këtij lokali në aksin Elbasan Metalurgji, dhe është futur pranë në këtë le të themi, në këtë rrugicë të vogël pranë lokalit, ku është jo fort e dukshme edhe për syrin e kalimtarve. Është bërë kërkësimi detyrueshëm, e më pas viktima është ekzekutuar. Ndërkohë, Belinda... Sigurisht janë... Në vend gjerë, Denisa janë gjetur edhe gëzhojat, që sigurisht nga analizat do të dalë edhe në pamje, më falë, do të dalë edhe në pa arma e zjarrit edhe me cilën është qelluar mbi viktimën. Detaj i ri është vetëm ky që sa po thash, para 4 vitesh vllai i viktimës Gentian Beqiri ka mbetur i ekzekutuar së bashku me babain e tij. Pikërisht për këtë, Belinda, ka patur të dënuar për këto dy vrasje në shtëpinë e viktimës Beqiri? Edhe një herë të lutem. Ka patur të dënuar për këto dy vrasje? Çfarë thot policia e Elbasanit? Policia e Elbasanit është shumë e rezervuar lidhur me këtë ngjarje dhe nuk ndam detaje mbi personin. Dhe kjo e bën ngjarjen si të vështirë edhe për gazetarët për të marrë informacion. Me sa duket, ngjarja do jetë shumë e hershme midis viktimës dhe ndonjë pale të tretë që kanë patur konflikte dhe hasmëri të mëparshme, por nuk të konfirmoj në ka të dënuar për vrasjen e vllajt viktimës dhe babait i 4 vite më parë.